Mirë, koha për ekonomi tani. Mario Brakaj ka ardhur në studio bashkë me tabelën e tij shpjeguese dhe do të flasim për shumë gjëra në fakt që lidhen me ekonominë. Sot do të flasim pak për këtë deklarimin fillimisht të ardhurave që është afati fundit sot. Të gjithë ata që përfitojnë më shumë se sa 200.000 lek të reja në mos gaboj, duhet të deklarojnë të ardhurat. Ata që kanë më shumë se sa 200.000 lek ose ata të cilët kanë rezultuar të dy punësuar në një të paktën një periudhë caktuar. Por Mario sot do të na tregosh pak edhe se sa do të na kushtojnë pushimet këtë vit. Ka qenë një nga pyetjet më interesante dhe më të dëgjuara kohë. Ne që na prek sigurisht. Edhe ne kemi pyetur edhe qytetarët kohë të fundit. Po, shpesh. Dhe ishin ndar midis dy fashash nga 100.000 lek deri në 500.000 lek dhe mbi 200.000 lek, pra mbi 2 milion lek. Pas pare se cilin pozicion atë hartën e Shqipërisë, nëse kanë zgjedhur veriun, po mund të jetë. Atëherë Mario, pra sot është data 30 prill, duhet të nxitojnë të gjithë ata që se kanë bërë sepse në të kundër deklarimin e pagës, natyrisht në të kundërt çfarë penalitete është ka? Sa më shumë kohë kalon, aq më shumë rritet penalitetet. Mos gaboj vjetë edhe sikur u zgjat pak sa, mbas 30 prillit dolin lajmërimet që u la dhe pak më shumë kohë, po këtë vit sikur s'kemi parë. Po, por kjo ka qenë vetëm për të dy punësuarit ose me ata me pagë mbi 2 milion lek. Këtë vit kemi njërisi. Ato profesionet e lira për cilat ne kemi folur kaj shumë, cilët nga 1 janari do të futen në këtë skemën e tatimit të ri, pra tatimi profesioneve të lira. Deri në vitin 2021, po marrim një avokat, një noter, një përkthyes, me që përkthyesit, le të themi, është rritur shumë vlera e pozicionit punës, deri në vitin 2021 paguonin zero tatim fitimi. Pra, trajtoheshin si bizneset vogla dhe për këtë arsye nuk paguonin. Nga viti 2021 deri në fund vitit shkuar. Ndërkohë që nga një janari i këtij viti do të detyrohen që për ata të cilët kanë të ardhurat deri në 14 milion lek të paguajnë 15% tatim fitimi dhe për ata që kanë të ardhurat mbi 14 milion lek të paguajnë 23% tatim fitimi. Për ta kuptuar pak. Okej. Okay, kemi profesionin e një, marrim një përkthyes? Marrim një përkthyes, dakord. Okay. Atëherë kemi tatimi i përkthyesi. Okej. Okay. Se mund të marrim lloj-lloj profesione të ndryshme, po po janë, marrim përkthyesin sot. Janë 29.000 kategori dhe cilat do të futen. Po pra, të profesionet e lira. Okej. Atëherë, me të ardhurat deri në 14 milion lek, po marrim që ka gjeneruar të ardhurat gjatë vitit të shkuar. Flasim nga 1 janari, deri në trikur paguante zero, trajtohej si biznes i vogël dhe paguante vetëm sigurime shoqërore shëndetësore për pagë minimale. Që janë papërfillshme dhe komplet përballueshme. Po marrim të ardhura 10 milion lek. Të gjeneruara gjatë vitit të shkuar, këto të ardhura. Ndërkohë që shpenzime faktike, pra që njihen për shpenzime që mund të ketë kryer gjatë vitit të shkuar, jemi në terma vjetor gjithmonë. Terma vjetor. Janë 1 milion lek. Kështu që fitimi në këtë rast mbetet 9 apo jo? Do të ishte diferenca 9 milion lek. 9 milion, po, dakord. Në këtë rast tatimi do të jetë për herë të parë paguën kë individ, deri në dje nuk paguante fare. Po. 15% sepse shkon deri në 14 milion lek. E fitimit në këtë rast është 9 milion lek. Që në këtë rast do të ishte e barazbleshme me 1.350.000 lek. Pra 1.350.000 lek më përpara shkonin automatikisht në xhepin e profesionit lir, pra po vetëpunësuarit. Tashmë duhet të detyrohet t'i jap shtetit. Por këtu ka një problem, sepse në ligjin për tatimin mbi të ardhurat, do të duhej që në fakt këto shpenzimet që këtu janë në vlerën e 1 milion lekëve, në fakt të ishin sa 30%. Pra, se si do duhej të ishte ligji, pra kjo është mënyra se si po realizohet. Sot, nëse dikush shkon për të plotësuar deklaratën individuale, pra të bëjë deklarimin e tatim fitimit, sistemi janë nxjerrë në këtë lloj forme. Por në fakt do duhet të ishte kështu. Kjo zëri shpenzimeve që është këtu, do duhet të ishte 3 milion lek në fakt, sepse do shpenzimet e zbritshme do duhet të ishin në vlerën e 30%. Dhe ky është diskutimi më i madh. Prandaj edhe në gjykatën kushtetuese janë tre nisma ligjore për të zhbërë disa nene të ligjit. Kështu që në këtë rast do duhet të ishte 3 milion lek.
dhe ky individi në këtë rast do të kishte fitim të gjeneruar 7 milion lek. Pra 15% e 7 milion lek. Kush do t'i binte më pak në të rrështë? Që ky individi tani do të kishte një tatim atëherë, të mundohemi të mos dalim. Po, vetëm zmadhoj pak shkrimin, Mario, që të jetë sa më i kuptueshëm. Nëse ke nevojë për asistente, na thuaj. Zysha Ulona është gati në çdo moment. Gati, po. Pra, 50% e ok, 7 milionë, që që ky individi në këtë rast do të kursente 350.000 lek. Do më thënë, në rast e do t'i njëshin spenzimet e zbritshme në vlerën e 30%, atëra i do t'kishte një fitim 7 milion lek dhe jo 9 milion lek. Sa do t'ishte atëre 50% që i 7 milion, që i ke për logarin plus minus? Atëherë, 15% që do t'ishte 1 milion e 0 35 plus minus, okay. Kështu që në këtë rast pra individi, po. Në këtë rast diferenca është 300.000 lek që individi paguon më shumë se sa do duhet paguonte për shkak se nuk i njeh shpenzimet e zbritshme.